Prej kohësh është ndruar në një godinë në ndërrimesh për njerëzit e lirë në veçanti për artistët, Selia e Partisë Demokratike ka mirëpritur studentët e arteve, ndërsa veprat e tyre flasin për disa ëndra kuruar nga Arnold Broqi. Në ditën botërore të rinis, Departamenti Brengain organizoi një aktivitet artistik si him për t'u qasur së bukurës, por edhe për të realizuar dëshirën e të rinjve të talentuar për ekspozimin e veprave, nga se prej vitesh Tirana nuk ka hapësira ekspozimi. Qëha që një artist kërkon sa më shumë ashtë që të ketë vënd të shprehi atë që ai ka. Kërkojmë që të kemi vënde që mos të kemi detyrim të paguajmë shumë lekë që të hapim një ekspozit. Të kemi sa më shumë vende ku ne mund me na me ekspozua atë që në realizojmë. Kultura dhe arti janë fuqi që përligjin ekzistencën shpirtërore, ndaj drejtuesit departamentit Brengain, Andi Mustafaj, u shpreh se artistët do të kenë gjithnjë mbështetjen e Partisë Demokratike. Kemi hapur dyert e Partisë Demokratike për njerëz që ndoshta nuk vinin më përpara, që nuk janë duaj mos antar apo dashamirës Partisë Demokratike, por që kanë dëshirë të jenë pjesë e diçkaje më të madhe se sa thjesht bërja e politikës, pa një politikë me më të madhe, do thoja në rastin ton. Ne vlerësojmë shumë artin, vlerësojmë pra aftësinë që ka që t'i japi një dimension rrezatues dhe pozitiv godinës Partisë Demokratike. 25 veprat në pikturë, skulpturë dhe gdhendjet në dru, rokin gjithkohësin nga fëmijëria e largët e artistëve te problematikat sociale e shndrimet e qytetit, që hera herës duket pajeti të imbushur me kulla. Mateo Mosho dhe Diana Bregu thonë se gjëja më e rëndësishme për ta është komunikimi me publikun. Është një pjesë e fëmijërisë tila, me disa karaktere që unë jam rritur me to. Viteve të fundit, ndoshta mungon pa kjo ose ka një selektim për kush artist do paraqitet dhe do suportohet. Kjo është pak e trisht. Besoj se çdo adoleshent mund të paraqitet shpeshherë me depresionin ose me një moment të vështirë. Edhe arti është mënyra më e mirë për ta shprehur. Ndoshta kërkesa më e madhe që ne mund të kemi është t'i tregojmë veprat tona në çdo moment dhe t'i japim një pjesë tonë. Në përfundim të kundrimit të pikturave, të pranishmit u zhvendosën drejt terracës së godinës, ku shijuan tingujt dhe muzikën e bandës muzikore dhe këngëtares Tina Sheaj.